Surja Fatiha u dërgua si një dritë. Një ëngjëll iu afrua profetit, paqja dhe mëshira e Krijuesit qoftë me të, dhe e pyeti atë rreth sures Fatiha. Profeti Muhamed tha, Janë dy drita që vijnë nga parajsa. Njëra është surja Fatiha. Surja Fatiha është një kurë për sëmundjet. Një ditë, një nga shokët e Profetit, pasi u pickua nga një akrep, filloi të recitonte suren Fatiha. Pasi Profeti e pa këtë, e pyeti, Nga e dije ti që recitimi i sures Fatiha është shërim? Surja Fatiha është nëna e Kuranit. Profeti Muhamed ka thënë se surja Fatiha është nëna e Kuranit. Gjithashtu, se recitimi i shtatë ajeteve të kësaj sureje është shumë i dobishëm. Surja Fatiha është shërim për zemrën. Surja Fatiha përmban një lutje e cila na mbron nga kequdhëzimi dhe nga dënimi.